Evropa po ndjek një linjë të vështirë nga një ran përpiqet të qetësoj aleatin e saj shtetet e bashkuara, nga ana tjetër përpiqet të mos lejojë dështimin e marrëveshjes me Iranin. Gjatë ditëve të fundit janë shfaqur haptazi probleme. Ata janë vënë në krye të përpjekjeve për të krijuar mekanizma që dëmtojnë sanksionet tona. Ata e quajnë këtë makinacion mjete për synimet posaçme, por ne e dimë se s'është gjë tjetër përveç se një përpjekje për thyer sanksionet amerikane kundër regjimit vrasës të Iranit. Nën presidenti Pence po i referoj sistemi të pagesave Instex i kryuar për të ofruar mundësi kompanive evropiane të bëjnë trektime Iranin duke anashkaluar sankcionet amerikane by not involving US dollars. Ata e bëjnë këtë duke mos përdorur dolarin, duke mos përfshirë persona Amerikanë në këto shkëmbime dhe për momentin po bëhen vetën prokurime, pra nuk ka trekti të produkteve apo shërbimeve që janë të ndaluarë në bastë të sankcioneve Amerikane. Irani nuk është i knashur me këto kushte falls short of the commitments by systemic instex nuk mundson përmbushjen e premtimeve që kanë bërë treshja evropiane për ta shpëtuar marrveshjen evropa duhet të pranojë të laget nëse do vërtet të notojë në ujërat e rrezikshme të, të unilateralizmit amerikan evropa shpreson se irani do të tregohet i duruar I think on the Iranian side they will play Mendoj se Irani do të luajë lojën e pritjes me shpresën se Donald Trumpi nuk do të rizgjidhet vitin e ardhshëm. Evropianët janë shqetësuar se fjalimi nën presidentit Pence sinjalizon se Washingtoni ka plane më të mëdha. Not at all uh A i nuk foli në prizmin e nevojës për të arri negociuar marveshjen, por për nevojën për të ndryshuar regjimin në Teheran. Washingtoni nuk ka folur hapta zi për ndryshim regjimin në Teheran, por shtetet e bashkuara, Izraeli dhe shumë vende arabe kanë shtuar retorikën për kërcnimet që parakjet regjimi i Teheranit. Me gjithë presionin nga lindja e mesme dhe shtetet e bashkuara, Evropa mbetet e përkushtuar ndaj marveshjes me Iranin, nga e cila Washingtoni u tërhojqë vjetë.